nga kuzhina e Irit, sot kam vendosur të mendoj me juve edhe një recetë natyrore e cila përbehet nga vetëm 2 përbërës. 1 litër ujë të nxehtë që e vloni më parë edhe gjethet e dafilnes. I kam pastruar më parë edhe i kam terë me një fasoletë pastër. Edhe këto janë pra gjethet e dafines që mundemi një blenë e gjdo market ushqimur. Në basi që të kitë vlua kështu uj, i qesim edhe gjethet e dafines edhe i vlojna pra kur të merë valë për 10 minuta. Që ka morë valë edhe është zi për 10 minuta, tashti e nalim edhe shpëritim e largujna edhe të njire pamash. Është një super qaj me të vërtet për juve pra që keni infekcione urinare, për juve që keni tjekësim, për juve që keni kruarje, sikur për të rriturit ashtu edhe për fëmijet, sidomos tek femrat paraqitet pra infekcioni urinare shumë shpesh që javlin, ta provoni pra kja. 1 liter ujë që kemi qitë me këto gjethet e dafines, duhet të konsumohet pra ky qaj për një dit, pra kjo 1 liter, pak shterët veç mbet bol. Pra krejt që kjo që ka mbet të njere, basi që është zi, duhet të konsumohet gjatë ditës, për një dit pra. 3 herë në ditë e pini edhe e shifni efektin, sa kam ju ndimu pra juve kush e përdani. I kemi largu edhe gjethet e dafines, e morim bakollin, e qesim edhe qajin. Mundeni me pite ftoft, mundeni me pite nxeht, mundeni me pite ngrot, nuk i nërvuj as me i qit sheqer, as nuk i nërvuj me i qit mjolt, kështo pra e pini është shumë i sheshem. Nëse provoni, ju lumshin duart edhe efektin e shefni vet, ju beft mirë se mirë ashtu kështu ju ben, e shefni pra vet kër e provoni, farëgjime të shumë ta me vetem këta dy përbërës, ujë nuk për një e se kemë si cilin në shtëpi, por edhe gjithë dhe dafines, ngrasim me tabletat e gjona tjera që për bleni dhe pa rezultat, apet është që nuk kushton shumë pra. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, faleminderit për komentet e bukura, për krojnë që ma bëni, deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Irit, ju them, miru kofshim.